Antarët e rinjë të parlamentit qiptar të cilët morën për herë të parë mandatin në zidit e 25 jeshori 2017 vjojnë të befasojnë me deklaratat e pasuris. Për pos deputetve demokrat, Akron Shej dhe Luan Paci, një tjetër personaj i pasur ish bashkuar parlamentit. Aje është deputeti partijës socialiste për qarkun e vlorës Vullnet Sina, i cili rezulton me aksionën nga 50% deri në 100% të vlerës në 27 shoqëri rektare. Referuar deklaratës e pasuris të zbardur nga gazeta shqiptaria.com, Deputeti Sina posedon pjesërish rrjetin e big marketve në qarqet kryesore të vendit. Vetëm gjatë një vidi kalendarik, Ligjvënsi deklaron të ardhura nga 21 biznese në afro 58 milion lek. Ligjvënsi e justifikon pasurin me të ardhura nga emigracioni, paga kursime familjare, të ardhura nga biznesi, hua dhe kontribut nga familja. Bashurte e deputetit Miranda Sinaj rezulton aksionere me 29 deri në 100% në 5 kompanit të ndryshme, dërsa referon si burim të ardhura nga paga, të ardhura nga biznesi dhe kursime familjare. Dy vajzat e deputetit NG Sina dhe Francesca Sina deklarojnë kuota në dy kompani. Deputeti i Vlorës deklarojnë gjithashtu apartament banimi në Tiran me si përfaqe 52 m3, apartament banimi me si përfaqe 39 m3 në Vlorë dhe shtëpi banimi me si përfaqe 75 m3 me trual 1.200 m3 në Vlorë tok ar me si përfaqe 11.400 m3 në Vlorë edhe tjerë. Vullnet Sina deklaron edhe disa logari bankare në bankat e nivelit të dytë në vlerat afro 36 milion lek, 57.696 euro, 73.799 euro, 53 milion lek edhe e do tjerë. Deputetja e Partisë Demokratike, Oriola Pampuri, deklaron apartament 127 m2, vlera 55.000 euro, 236 m2 me vler 60.000 euro, një tjetër 226 m2 në Tiran me vler 75.000 euro, apartament 51 m2 me vlerë 54.000 euro, apartament 39 m2 e të tjerë, ku si burim të ardhurash referon kursime, kredi, dhurat nga babaj dhe dhurat nga kunati. Gruas deputetit të partijës demokratike, Gjelal Gjungshi, Deuta Gjungshit, rezulton se i kanë dhuruar 5% aksioneve në një kompani kromi, konkretisht në Falcon Mineral. Kjo kompani meret me prodhim, eksport, import, trektim të materialeve të nzira nga dhe të përpunuara që përdore në industrinë minierave e të tjerë. Në shtator të këti viti, zonja në fjallë rezulton se aksionet e dhuruar e ka shqitur një shtetasi. Deputeti Partisë Demokratike deklaron gjithashtu apartament banimi me si përfaqe 122 m2 në Tiran, me vler 3 milion e 500 mil lek bler me kredi, si dhe një shtëpi private në peshkopi, trashguar nga prindrit. Ndërsa deputeti Luan Dusha, i cili më par ka qënë pjesë e Partisë Republikane, më voni lësejis dhe së fundi i pësës, rezulton bashkëpronar një pike karburandi të cilën e ka dhenë me qira. Dusha deklaron gjithashtu disa apartamente, garaje, dyqane, prona e të tjerë.